E mbani mend Aliun te Kloni, do të habiteni çfarë gruaje seksi e të re ka. Seriali që theu shumë tabu në mbarë botën ishte padyshim telenovela braziliane Kloni. Telenovela në fjalë trajtoi një temë që edhe sot e kësaj dite mbetet e paperceptueshme, siç është klonimi i njeriut, El Clone, u shfaq edhe tek ne dhe kishte shumë shikueshmëri. E njëri ndër personazhet më strikt ishte Xha Ali, që ishte xhaxhai i Zhades. Sot, aktori Stenio Garcia ka plot 85 vite dhe është baba i dy vajzave. Ja si duket sot tani Xha Aliu.